Ashtu siç ju kemi informuar, Formula 1 dhe MotoGP nga sezoni i ri do të vinë ekskluzivisht në platformën Artmotion. Do të flasim sonte për risitë që sjellin këto sporte, përgatitjet që kanë bërë ekipet, ndryshimet në pilot dhe motor. Për këto do të na zbulojnë kolegët tanë nga Artmotion, Bleranda Hasanaj dhe Naim Selmani. Mirë se erdhët. Felicitash Emanueli, këtë thonë Blerand Hasanaj dhe gabove. Hasanaj. Për ndryshe patëm shumë njerëz të famshëm sot në emision. E patëm me Nilsson, ishte Lavinat Kabashi i Barcelonës, Lirim Zendeli i Formula 3. Sakt, i patëm kampionat e Prishtinës, kemi Blerandin kampioni shumë fisht në automobilizëm, kampioni shumë fisht Kosovës 7 herën, zgabaj? 4 herë. 4 herë? Okej. Apo nështë 7 herën këtë kategoritë, apo vetëm 4 herë? 4 herë, kategorinë kovëzit. Naimin kampion me kronikën para 2 vitesh për kronikën më të mirë nga zdarin sportive. 2 herë çmimin e fitum. Edhe na sjellën derë, me të vërtetë. Nga me të një dy më barazu me kolegën. Emanueli, pastaj komentatori që i sjell shumë medalje në judo Kosovës. Kështu që veç unë me gjaz. Ma ke zakonisht shpërndon medalje. Jo, ma ke qërshia. Okej, jo më bëhë këgja do muj edhe do javë që s'ju kemi pas në studio me folë për MotoGP dhe Formula 1. Komentatori arpar shqiptare, po Po, sigurisht kjo është. Do më që është super episkop. S'mo isha me lavdu vetën, unë pre që po thoni ju dikush ju heqë nejse. Po t'i bilesaj një SMS në papare. A ju pas ka marrë malli me përcjell këto dy gara të rëndësishme dhe shumë të dashtuna, po besoj po. Qatë shumë në ka marrë malli që një muj e kemi lonë me ardhë këto. Që një muj e të debatu, kemi mojt takime për me ardhë këto. Amo me këta s'po më i pakesh. Me këta kemi shumë qartë sistemi se edhe gjatë kësaj periudhës, kur ka pas po shemull me këta jam ngucë Mercedesin me Ferrari, se kam pas testime, ka pas gjithmonë ka pas ka një zbulim të ri që u lëshu. Asi kur thu që nuk është e vërtet, po është thash e thëmë, po mundet më bëjë e vërtet, e me këta jemi ngucë vazhdimisht. Nuk e dija kam i pengu, që ta është një me zbuluk diçka për Blerandin, nashta si pengon, se ma i ratenit të thonë, s'kisha marrë në nshkrim pej Sebastian Vettel. Pse? Pyet me Naimin, çka ju ka bërë në 2018 ekipës, ta e përgjigjen. Falë ti po feston Mercedesi. Okej, dhe nisim me Blerandin, çfarë ndryshimesh kemi në këtë vit? Cili është ndryshimi kryesor? Formula 1 po flasim fillimisht. Po. Në përgjithësi janë disa ndryshimet përgjithshme që kanë ndodhur. Kryesorisht e pjesa e kratë për parë në zgabaj. Mas pare kemi bëjmë me ndryshimet në aerodinamik. Si të folëm për aerodinamik, kemi të bëjmë me front wingun, me krahun e përparëm, i cili e ndikon komplet ajrin që rrjedh nëpër trupin e bolidit deri te krahu i pasëm. Pengovoj çfarë? Që në veçat dhe në ekran. Apo tuftesh. Me vërtet, bolidi Ferrari do fantastik. Nuk më pas karon me ndërhyrë. Se më nuk ka njëse me të parën. Okej, vazhdojmë. Sa i përket front wingut është ndryshu, ka pas shumë komplikime në vitin e kaluar front wingu, ka pas edhe gjona horizontale të vendosta që anglisht po e përdorin fjalën outwash, i bjen ajri që bjen direkt me shpërnda jashtë bolidit, dhe më thonë nënën laterale. Kjo ju ka ndihmu bolidve për me zhvillu shpejtësim për veti, mirë për i ka pengu bolidve tjerë, sepse ja u ka prish ajrin që ka ardhë. Edhe për këtë arsye o thjeshtësu shumë front wingu, edhe tash i kanë vetëm 5 elemente drejta, pa elemente të vogla horizontale. Për nga thjeshtësu vëq pak njerëzve, problemet ma të mëdha për këtyne top 3-sheve që kanë e sulmu titullin, non-stop ka pas Mercedesi me ajrin e nxehtë që u ardhë më rapa. Edhe ju ka shtu mundimi edhe ma shumë kur këto pjesë e krave që kanë të do fletëzat vogla kanë gjujtë ajrin anash. E tash që po thot Blerandi ma është direkt. Shumë të është diskutu në zgabaj për atë pjesën që e mban gomën edhe që e nxet gomën, që i ka pas disa vrima që ja ka mundësu një
milisekund, ndoshta më shpejt, po, a e ka kopju dikush të sezon edhe çka ka mbet puna e atij detaji? Ai detaj është aplikuar te këtë ekipet. Në momentin që zbulon dikush diçka që është e suksesshme, e kopjojnë të tjerë. Ferrari e këtë tjerë të përdorin tash ato, ajo është zbuluar prej Mercedesit vitin e kaluar në mes të sezonit është aplikuar. Sikur që edhe Mercedesi ka kopjuar gjona të tjera prej Ferrarit, kemi atë T-Wing. Hamiltoni ke të marrë dhimbje qafës një kohë të këqyrë që shtë në Ferrari. Zdo garës, Hamiltoni edhe Vettelli jenë të bolidat e një tjetrit. Vettelli të këshyrë për ofër Mercedesin, Hamiltoni është të Ferrari. Shumë konë interesant, ka ndru gjana tani në mes sezonës. Në mes sezonës ka qenë Vettelli të u këthy me këqyrë Mercedesin që ka kanë qës... Do më thonë, po këthejmë të pyetja e Emanuelit, ndryshime kanë qenë të aerodinamika, front wingu është thjeshtësu, ndërsa krahu i pasëm është rrit për 20 mm, është zgjënu, është zgjat edhe është thellu, që nënkupton edhe efekti DRS-it, krahu që hapet në pjesat e drejta të shtegut, është rrit për 20%, që nënkupton që DRS efekti është rrit për 20% dhe te kalimet bolidëve që qëndrojnë mrapa në erë të prem, në tunel të ajrit, 20% kohës të kalon më shpejt, 20% e arrin më shpejt. Që do të vjetë do të kemi më shumë të kalime. Pritet me pas më shumë. Ku e ki edhe dalimin në ekran, Blerand, të dy bolidëve? Po, këtu është një dalim mes 2018-ës. E kjo është front wingu për çka ishim të folë pare, ato elementet në horizontale të vendosura janë të limituar në 5 total. Ndërsa elemente vertikale që kanë qenë përmbi 7-8 tjera, janë eliminu gjatë këtij sezoni. Qysha përmenda qëllimi kryesor është mos me pengu bolidin tjetër që është afër teje, mja prish drejtimin e ajrit, edhe kjo e mundson, e vështirëson punën e bolidit që është prej ajrin direkt, që është të udhëheq, mirë po i aletëson punën për te kalim bolidit që është afër ti, ose pas ti. Problemi e vitit kaluar në përpjeca i Mercedesit, është sanu? Për çështjet të qëndrueshmërisë është pak vështirë me folë tash se janë realizuar vetëm 2 javë të testime në Barcelona, në shtegun e Spanjës. Megjithëse Mercedesi ka kaluar limitin. Ka kaluar 1100 rreth. Kanë bërë shumica 1000 rreth, Mercedesi edhe Ferrari. Ferrari s'ka kaluar. Janë në alte 800-900 diçka. Ferrari është në limite, po nuk e ka kaluar limitin. Deri tashmë më thonë që Ferrari e ka pas tempon më të shpejt se Mercedesi. Mirë po e kanë pas një defekt me elektronikën. Por derisa Mercedesi ka qenë diçka më i ngadalshëm, mirë po asnjë defekt nuk është paraqitur ta. Edhe pse në këtë rast Mercedesi është ekipi që ka ardhur me mas shumë të ndryshime të mëdha në aerodinamikën e tyre. Ata i kanë raportuar mbi 1500 komponente të ndryshme të renovume në këtë vit. Përderisa ekipet tjera kanë pas një numër shumë të vogël. Ferrari s'ka pas që ndryshu. Ferrari është perfekt. Pesha vozicit tash do të bëhet ndamas me bolidin. Çka është kjo rësi? Po, deri tash, pesha e limitume e bolidve ka qenë përfshi shoferin. Pra nëse llogarit si total. Si total. Bashkë me shoferin është llogarit pesha total. Nëse unë i kom pas 10 kg më shumë se sa Naimi në bolid, atëherë kanë mujtë me bo 10 kg atlet bolidin e temë. Në mirë që unë e kompletsu me peshën temë. Kështu që në këtë rast është hera e parë, mas më në përmi disa dekada, nuk e di që najherë ka qenë e leju me kjo, pasune. Nëse për para ka qenë limite 650 kg përfshi vozicin, tash pesha e bolidit është veçmaz, vozici është problem në veti. Nuk e kom me një balancë? Me tjetër. Jo, këta e avalan... nuk kanë shumë dallim pesh, pilotat. Nuk kanë shumë dallim, më përgjithësi janë të lehtë shumica, mirë po është një presion të vozicat që janë me trup pak më të mëdhenj. Kemi Pierre Gasly, që është pak më i gjatë, po edhe mund me pas diferencë 8 deri në 12 kg me dikon tjetër që është më i vogël edhe më i lehtë. 10 kg në formulën e janë ekstremisht shumë. Kur vjen ndoshta në 10 sekonda në 10 sekonda vozitje jo, për një gjiro, për një minut, për 60 sekonda, ato në çdo kthjes e kanë efektin negativ. Në fundorës dallimi është i madh. Nacionalin të pamit, këta janë ata që deri në këto momente janë ekipa shumë pikpyetje Red Bulli. Ndryshimi motorit dhe lidhja me Honda nëse s'gaboj tash,
nuk është që ju ka kriju fort stabilitet, edhe janë shumë largë, kogja ma largë për asaj fazës plotësimit rradhëve, se këta rradhë Emanuel bëhen për me dita kompletohet kampionati zakonisht, për me pa qëndrueshmërinë e motorit. E këta nuk janë të mujtë me kalu një farloj barriere, edhe herën e fundit Gasly e pati aksidentin, këta u tërhoqën krejt se s'patën makinë tretë, që mu mbefasoj pak. Nuk e di, mu do si shumë pa pregaditën. Red Bulli... Nuk kam rri me bo testet mjaftueshme për me... Jo, i vetëmi, që shpo thotë të naimi, i vetëmi Red Bulli, që faktikisht, pse po diskutojmë për të, është sepse është ekipi numër 3. Më i afërti prej Ferrari dhe Mercedes. Ka afërti Ferrari dhe Mercedes, është ekipi i tretë që ka fitu Grand Prix gjatë vitit kalum. Edhe ka posë problem shumë në rrugë shpejtësive tash. Kjo është, pse po diskutojmë për të është se a i kemi 3 ekipe si vjetë në luftim, ofër njëna tjetërës, apo jo. Nuk kemi përgjigje Red Bullit. Definitivisht Ferrari dhe Mercedesi po, mirë po Red Bulli e kemi si pikpyetje, për shkak që njoni pati aksident, ndërsa Max Verstappen pati problem me ndrusjen e shpejtësive, edhe u tërhoqën në gjysën e testimeve i paketun sa edhe u dislokun të lokacioni tyne. Mirë po, një gjë është e sigurt. Testojnë brenda shtigjeve tyre. Po, një që është e sigurt që kanë shasit mirë. Motori tyne është pas pikpyetje diskutabel, sepse Honda që 4 vite nuk ka dëshmu motor shumë të qëndrueshëm, edhe atë power unit që ka të bëjë me rrymën, ka pas shumë defekte, por shasia si shasi ka aerodinamik të mirë. Frontwingu i tyne përngjan shumë me të Mercedesit, përderisa Ferrari e ka një të stilit tyne, nuk përngjan me Mercedesin. Tempën e kanë pas të mirë. Për që ato gjira sa kanë vozit, edhe pse shkurt tempën e kanë pas të mirë. Po, mbetet shihet. McLareni është befasi për ka aerodinamika. McLareni ka pas do kohë në atash në këto testet kogja të mira, po flasim për këtë pjesën e ekipeve të mesit. Haloma dëshpëru se është ekipi Williamsi që u mendu se po bën reforma dhe po vjen me risi, me rikthimin e Robert Kubicës, ka marrë edhe George Russell, një për pilotëve më të mirë të F2-shit, megjithatë nuk janë largën shumë. Është për ka rratë, janë ekipa e fundit, po mdo këtë nëse zgaboj, që ka mujtë me kompletu rratë, shumë vështirë për kanë me kompletu rratë, që do të thotë janë të lashtet vështira, po mënojnë të lashtet muaja. E përfundojmë me Mercedesin, me Bleronin, pastaj kalojmë të Ferrari më gjërësisht me Naimin. Kalojmë dhe tek një ndryshim tjetër, është kapaciteti i rezervuarit, është rrit. Kapaciteti i rezervuarit është një ndryshim i vogël ata. Në vitin e kaluar ka qenë limiti 105 litra karburant, ndërsa këtë vit është shtu për 5. Do thonë totali i limitit rezervuarit është 110 litra kapacitet. Sa që pesh ky ndryshim? A mund përfundojnë gjitha garat që janë kalendar me 110 litra? Po me loj, veç e veç. Një garë me një rezervuar. Një garë me një rezervuar është... Pavarësisht ai ka 50 radhë, 60 apo 70. Po, ata e parashojnë. Si mu bo gati për një shteg materi, diçka, sa vetën se këta shtigjet i din sa harxhan, po dhe në shtigjet aktuale. Po nëse shtohet diçka e re, kjo po mdo këtë paka shumë si para pregaditjes. Do të brenda vitit kalendarik nuk ka me pas nevoj me u furnizu brenda garës bolidi, apo i bje kështë? Nuk e di halat është nëse kanë vendos me bo furnizim gjatë garës. Mirë po, une nuk e shoh si problem shtigjet treja, sepse kalendari i shtigjeve që është publiku në fundin e vitit kalum. Mirë po, një problem tjetër unë e shoh arsye pse kanë rrit kapacitetin. Nëse kanë mendu me rrit fuqin e motorit, atëherë nënkupton që kanë me pas shpenzime ma shumë. Nëse kanë shpenzime ma shumë, atëherë nuk dojnë me prish strategjinë e pit-stopve, se deri tash pit-stop të në realizu për 2.1 sekonda, që nënkupton veç ndrimi i gomave. Nëse përfshihet furnizimi, rifurnizimi me karburant gjatë pit-stopit, këto pit-stope, kohat pit-stope do të ndryshon. E dim në dhjetat, kur kanë pas furnizime me karburant gjatë pit-stopit, pit-stopi ka qenë 7 sekonda, 8 moment. Ndërsa tash qëllimi tyne është me një mbushje me përfundu krejt garën. A dojnë me ndryshu këtë teknik gjatë vitit, nuk e di. Edhe do të realizohet një garë me 110 litra, po thu që nuk dijet. Nuk e di hala. Mirë po, qëllimi është veç në ndrim të gomave edhe në strategji se kur me himi ndru gomat nuk koncentru. Jo në shtimin e karburantit, gjo që e komplikon. Me pas parasysh tash që edhe bolidi është maj madhë, është bolidi maj madhë në histori të fnishit. është maj gjatë. 4.18,
vjetë, as disa ke gjatësia e tij. Kështu që ka më dashur më shumë karburant për me majtë në shteg. Po, edhe një çështje tjetër. Nuk është pesha shumë e rëndë, po tash ndikon në shpenzime gjithësisht. Edhe bashkë me këto më lidhet me mallësinë e bolidit, edhe pse është rrit mallësia e bolidit, edhe pse janë hek disa winglets, pi thonë shqip anglisht, shqip pa problem, do elementet vogla të aerodinamikës për mu thjeshtësu aerodinamika, prapë se prapë deri me tani kemi rezultat afër 1 sekond bolidit më të shpejt se sa vitin e kalon. Do të thonë është prapë një progres që ka bu formula në përgjithësi përfshi, do të thonë, ekipet që tonë sezonën punojnë për DC3-ja, kështu që një sekundë deri tash është dallim. Disa kogja shumë detaje edhe nuk i zbulojnë. Nuk i zbulojnë. Jo, edhe kjo nuk është detaje që mirë që e përmendë, se edhe kjo nuk është reale, për shembull që do testet as pak nuk janë reale deri në fillim të kampionatit. Janë të parafërta? Janë të parafërta, po jo realiteti. Pa e rujt dikush sekondë, ndikon është e pamundur. Këta i thojmë lujt me kartat mbyllën. E vërtet. Kështu që sa kanë mujt me... Interesante, ma ndi për... Po, se është befasuese kur ti ballafaqohesh tani direkt me të, është që nuk ka bashkë ashtu realiteti, është më i shpejt pak. Çka ndodh në testet para sezonës, sikur tash në Spanjë që e patën që 2 javë, është ekipet e vogla e lëshojnë veten komplet, edhe japin maksimumin. Ndërsa ekipet e mëdha që janë të mundshme për me luftu për kampionat zakonisht nuk shkojnë me kapacitet plot. Ose qesin ma shumë karburant që me konë ma të ngadalësume, ose përdorin goma ma të forta, jo ma të buta, ose nuk shkojnë në atë konfigurimin ma të mirë të mundshëm të bolidit, për me rujt pak armatim për garën finale. Kështu që definitivisht Ferrari edhe Mercedesi janë ma të shpejtit për momentin në tempo, po sa janë diferencat e tyne, metat më po tek në mesin e marsit në Australi. Drisa, po flasim për gomat, flasim pak edhe për emërtimin që ka ndryshu Pirelli të materiali i gomave. Tash si vjetë kanë vendos me fut, po më nej forma ka me metë njëta, po kanë vendos me përdore edhe materiali me fibra, sasit vogla të fibra optike. Që do të thotë kanë më shkëlqy shumë a shumë kur të vendosën, po nuk ka me pas diferencë shumë po më nej në punën e tyne. Megjithse prej dhënave që i pa ma herët me Blerandin, ke një farë diferencë kogja në kohë, nuk është edhe që nuk lëvizis në kohë. Po tash para fillimit sezonit thanë për thjeshtësojmë punën e emërtimit gomave, se kem fillim soft, medium, hard, ultra soft, hyper soft, super soft. Kem 5-6 setet goma. Ta që kam për unë 5, e ato 5 po emërtohen C, C1, C2, C3, C4 dhe C5. C5 është më e buta. C1 më e forta, C5 më e buta. Pej C1 ishte dhe në C5. Që do thot, aty, parafërsisht aty jemi me goma, po ka me dalu nështë në performancë të motorit pak edhe goma, besoj. Nuk është që kam dalu shumë, po pak po. Edhe risia tjetër ke vendosja e dritave LED, prapa bolidit. Pse? Këto bëhen për shkaqet sigurisë. Se mund të mos më po kjo, ose kjo nalë, kështë që kam vendos 3 copa. Jo si majerët që ka qenë vetëm mes. O dhezë që e në mes, ta është dhezën 3-at. Vetëm momentin e frenimit apo qëndrojnë gjatë gjithë kohës dhe? Në rast emergjente... Gjatë frenimit. Kur ka defekt. Vetëm gjatë frenimit. Do të trili shumë. Problemi të këto dritat LED në krane pasëm që vendosën është mas shumë të diskutabile kur ka të bëj me shi. Odhëm kur është vizibiliteti shumë ma i dëpt. Kjo drita poshtë ka egzistu qysh prej viteve të 90-ta, mirë po shpesher nuk është vrejt deri sa janë afru afër e kemi x aksidente që kanë ndodhur. Edhe në rast emergjencës blenat ato dheza. Me remote mrena. Të lajmërojnë ty pas që nuk ka diçka në rregull. Ndërsa tash i kanë shtunë 2 antë vetëm për me pas pamje më të mirë, bolidi që është për Kjo llogarit Emanuel se kur u hi për shembull piloti mrena bolidi tina u ul nivel poshtë dhe niveli i dritës përpara ka qenë kogja më poshtë. Dashnë është ta me qupa kokën për me pas vizualitet e mirë ku është. Me vendosin e këtyre dy nalë, tash nuk kinë nevoj me shiku poshtë, po eshe bolidin pas. Me përmledhë këtë ndryshim të vogël, sa i përket ledhë, ka të bëjë me çështje të sigurisë. Më thonë, tentimi i fijes për çdo vit është që autosportin me shpejtu,
me bo progres në përmirësimin, por me konë njëtën kohë edhe ma i sigurt. Okej, shumicën e kohës falem për Mercedesin, po e shojmë edhe në pamje bolidin e ri të Ferrari për sezonin 2019, po duket bish. Çka mundesh me thonë cilat janë ndryshimet? E përmendi edhe Blerandi... Një profil të bolidit Ferrari për vitin 2019. Edhe u met në koka, definitivisht Ferrari nuk ka pas nevoj me bo shumë ndryshime se ka pas komplet bolidin top. S'ka pas nevoj me bo ndryshime se si është shmall kampion, ama? Ja, top jenë konë. Ja, ngëm. Shumë ka pas nevoj me bo bese ndryshime. Ngëm, ka pas probleme me pilotin. Jo me bolidin, besom, këtu besoj pajtojt edhe Blerandi me. Pas pas Hamiltoni... Po, e di. Po me pas pas Hamiltoni bolidin e Ferrari në gjysë sezonës si shkon e kry me titulli. E vërtet. Ferrari ka ndryshu pjesën e përparme dukshëm. E përmendëm më herët, po këta, për dallim prej ekipeve tjera, këtë pjesën e fletzave që jenë të vendosuna përpara, këta kanë vendosur me pas lakesa në krah përpara. Jo e drejt. Po, jo e drejt. Që Mercedes dhe Red Bull e kanë ma drejt. Po, për dallim prej dy rivalëve. Këta e kanë një stil tyne. Këta e kanë vendosur si stil vetin këta dhe Po në teste po del që ka sjellë rezultat edhe në kohë edhe në qëndrueshmëri. Ndryshime tjera tek Ferrari? Ndryshime tjera është pjesa e pasme për dallim prej Mercedesit. Këta kanë lënë në anën e anash wingut, kanë lënë shumë a shumë fletza për ne dalje. Që po besoj tash vret në vazhdim sezonit nëse kjo do të ndihmoj më shumë në aerodinamik. Po shumica e sene vjen të aerodinamikës. Ajo që përmendet ti më herët e Mercedesit ke e jashtëzakonshme, po edhe këta Ferrari shihet që në pjesën e pasme nuk e kanë lënë konstruktin që kanë pas vitin e kaluar. Edhe është ngushtuar pak barku i bolidit, edhe është zvoglu pak ajo kthesa e fundit para bishtit nëse mund të them. Është ngushtuar, po. Është kjo pjesa Halo, thirrët. Halo, po. Po Halo është ajo sigurisë. Po, mirë që e përmendë. Ka ndryshu diçka se sezoni e kalum ka qenë risi, edhe nuk e di cili ka qenë momenti, po besoj Blerandi, po, që i ra mbi kokë bolidi tjetrit edhe në një farforme ja shpëtoi jetën pikërisht kjo pjesa lart, kjo halo që po quhet në anglisht që si më thon. Vitin e kalum kur ja nisim u përdor njerëz të quishin, na ju thojmë, a janë jadranka ato sandallet? Në plazh si veshin. Edhe i bëjshin humor me çato. Rezultati në fund vitit ke që 3 jetat njerëzve i shpëtoi Halo. A kish pas fatalitet ajo, nuk e di mirë, po 3 herë goma me shpejtësi të madhe ka ardhur në drejtim të kokave të Vozica. Domthonë 3 jeta i ka shpëtuar vetëm vitin e kaluar. Halo i domosdoshëm. A ka ndryshuar diçka? Si vjet që ka ndryshuar secili ekip, nuk e pash ato veç të Ferrari dhe të Mercedesi, po të secili ekip e pash që për mi Halon, për mi qatë gjysëm hanën, që shmi thonë, i kanë shtu 2 fletzat vogla për me kriju një farë shtypje tajrit. Detaj vogël, mirë po në për qatë pjesë, ku është mesi i bolidit, qarkullon sa si e madhe arit. Saktë, tentojnë edhe prej asaj me nëzirë një milisekund. Edhe që aty munohen diqka. Milimetrike e në krejt. Po në e pash Red Bullin nëse nuk gaboj, e jashtëzakonshme është qendra e testimit të aerodinamikës, ajo është komplet fantazi. Në vete, është shiriti ku vendoset bolidi, është një, si me thonë, zëngjirë që e majke bolidi në rast se ndalit aja për mësë me shku për para, dhejzët bolidi, i lëshohen gomat edhe i lëshohet tymi. Edhe shihet saksisht ka po shkanajrë edhe ku mundën me përfitu në Ajo e lëshon edhe një farë në gjyre. Edhe në gjyre që e lëshon një farë në gjyre që e shojnë ma kjartë, mandej me gjirimet ku duhet me intervenu. E shojnë ka për lëvizari edhe ka është ma mirë me lëvizari për minimum me shtyp. Fshisa, pse s'kanë? Nuk i kanë veç nëse në gjesin helmet një të vogël. A e ka këtë pjesën e helmetës që e heqin nga njëra, a pengon do njerë se kompot që... E ka një shtres të vogël, është si... A pengon ato mbrapa? Nuk e pengon. Se po besoj është pjesë me nëgjitës dhe mundet me nëgjitë në gomë dikuj. Deri tash nuk ka raportu kërkosh si probleme. Me gjitha ato në bokse. Her pas here dëmtohet prej shqiplave ose prej... Ose ndo një insekt. Po, që e lëshojnë bolidit që e përpara, e heken që me pas ma pami ma një që përmena edhe helmetën, edhe helmeta ka ndryshime, si vetë është helmeta ma e sigurt në herë që është kriju, ketë me karbon është ndresht edhe
kjo pjesa që ka qenë përpara e parapame për sy ka, është ngushtu tash. Është veç sa mundet me pa pilotin. Nuk e pëjmë vizualisht, po është ngushtu dukshëm. Do më thonë, barabar me ndryshimet teknike që kanë bu, janë edhe ndryshimet e sigurisë, që është dritat LED për mrapa që i përmenën, helmeta që e thana imi, edhe do dorza zdi diçka i kanë bu. Për me ndiku se kanë pas ankesa vozicat që prej frymës madhe, ju kanë dhimë durët në fund garës. Ato janë ma rezistente, nuk me ditë, po Kur t'i bojnë ka 50 vjetë, ata dhe motoristat pritet me pas probleme. Mos motoristat këtë në top. Qiklistat? Qiklistat që ata e makullin se ata e nëzëjnë trupin. Ata dalin me bo... Na i me njën e peti. Ata dalin me bo na i skarë. Ska shanta. A ke fillu halua në ardhën punë me bicikleta? Jo, po presve që edhe pak më nëzëj kohës. Edhe sa? Nuk po gudzëj. Po tash në fillimi marsit po besoj pe javës arshme. E pysim Antigonë ose Vanesën. Nuk po kesh, mire. Me gjithë me nëzonë shiju në herë nëmis bëht. Flasim pak edhe për ekipet që mendoni se kanë potencial fitores për vitin 2019, Naim. Cili është mendimi jut? A ishte një dy Ferrari? Po më kalon pikpytje shumë Red Bulli. Të Red Bulli kam shumë pikpytje. Me gjithë se Red Bullin e shok para ekipeve si Renault ose... Po, të McLaren po më befason, të McLaren nuk po di qka me prit. Nështë ta mundet me hi dhe edikon, po unë e shok Red Bullin. Alfa Romeo, Sauber, me Kimi Raikkonen munen me botelashe, ko gja shok. Që sa vjetë është Alfa Romeo në... Ndohet, kur ka hi vitin e kalon. Nësë zgabaj është viti dytë. Vitin e kalon ka qenë. Sauber ka hi në 2017, nëse nuk e kam gana. Alfa Romeo pati tempo bukur të mirë. Po, ka pasur që ndryshmëri. Definitivisht progres krasi me vitin e kalon. Po, unë mendoj që prap kemi të bëjmë me dy ekipet e njëjta. Mirë po vitin e kalon, Ferrari pajtohen plotësisht me çka tha Naimi. Ferrari veç ka qenë më i mirë se Mercedesi vitin e kalon. Ndërsa diferencën e ka bu Vozici, Hamiltoni, nuk ka qenë shumë më i mirë, po ka qenë një nuancë më i mirë edhe më i qëndrueshëm. Gjatë krejt garave, Naim vitin e kalon 0 prishje ka pas Ferrari, ndërsa Mercedesi... Ferrari? Jo, Mercedesi ka dështu 2 herë. Mercedesi ka dështu 2 herë. Bilin, nëse më kujtohet Austria, Red Bull Ring, dytë kanë dalë jashtë. Mande edhe garën tjetër ka pas problem Hamiltoni, një garë tjetër i kanë pas dikun 3-4 prishje gjatë sezonit. Ferrari, 0 prishje. Edhe nuk kam rrinë fundin. Kjo është nështë edhe... Ka qenë dalime enorm. Kjo është nështë edhe syja pse ti e provokohen na imi pare që s'kanë bu ndryshime edhe pse kanë hup, por realisht ata janë me një territor më të sigurt. Ekipa që ka qenë në stres këtu, edhe që është në stres hala, është Mercedesi. Se Mercedesi është rreziku. Mercedesi ka pas kerë me probleme. Kam pas prishje 3-4 herë gjatë sezonit, Ferrari nuk ka pas. Kështu që menzis po presim marrë 16 dhe 17 marsi, me këshyrë realitetin. A pritet tjetë, thejme, lideri i Ferrarit Leclerc? Si ka qenë në testime, a ka qenë të paktën një përafërt me Vettel ose më shpejt se ajë? Në disa prej ditëve nuk i kanë shtit njëjtë në kohë, po disa prej ditëve i ka udhëheq seancat. Ka qenë më shpejt se Vettel? Po. Kështu që nuk po guxoj me thonë kur gjë se... Jo, primatin së një merë është. Kështu, unë e përspjegoj një qështje rreth ka më varë shumë Emanuel për fillimit të kampionatit. Me bo me fillu aj me fitore, ka më kom problem. Automatikisht skodrat e kaj, po. Kjo është problemi. Vitin e kaluar Vettelli ka shkaktuar shumë probleme ekipës. Ferrari me ton qatë rezultat të mirë, me qatë bolid të mirë që ka pas, ka mujtë me konë kampion në konstruktora, spoko në konstruktora. Mirë po pati disa gabime prej stresit madhë Vettellit që e kuptoj se... A i frenimi i vënë shumë të e këthes shumë nga dalë, ka qenë. Ishte i porë në zëvaj, në Kenheim. Ja pat njës me rashi. Problemi vjetë që o kriju, edhe diferenca në vjetë, i ka do vjetë, sa vjetë i ka do 32 vjetë i ka Vettelli. 2 vjetë me i rrisë Hamiltoni. Nëse Leclerc të regon rezultat të mirë, unë jam shumë i bindun që ka mundësi me marë leadershipin të Ferrari. Nëse veç të regon ma konsistent, nuk i bën që ato gabime që i ka bu vjetë Vettelli me 4 tituj në shpinë edhe me gjitha të vite për ujë. Bleran, në rastin ma të mirë për ta, Ferrari mundet me thonë qërë djemë ku jeni, grani që dhe të monifitani. S'po dojnë me caktu lider.
Unë personalisht e preferoj qatë metodë. Mirë po, historia ka tregu që Ferrari nuk i kalon në qatë mënyrë me luftu. Gjithmonë e ka pas një vëzit prioritet. McLareni gjatë 80-ave, 90-ave Oconaj që i kalon 2 njerëz me luftu. Ose edhe ma vonë, 2007-ën, Hamiltoni me Alonson, 2 të kam pas rrugën qelë me luftu. E vërtet. Çka ndodh me ekipet tjera nëse gara veç zhvillohet mes Ferrarit, Mercedes edhe Red Bull? Çka ndodh me ekipet tjera? Ekipet tjera zakonisht e gjejnë vetën me luftu me nivelin e tyne. Na imi veç i përmendë, Renault, Zauberi, Renaultja edhe Hasi janë prafërt, si Toro Rosso janë të prafërt. Janë paka shumë me njëtin nivel. Ka qenë shumë i mirë. Ka pas performanca ko gjatë mirë. Është edhe Racing Point si vjetë që u konë ekip tjetër vitin e kalon. Racing Point që kanë bazën në Angli, edhe ata janë të parafërt me Toro Rosso në meshtar. Kështu që aty një metet me luftu me nivelin e vetë. Për ndryshë saj përket Mercedesit edhe Ferrarit, vetëmit që mujnë me unajt offer, po shpresojmë që është Red Bulli, por mos të harrojmë Alfa Romeo me kogja progres si vjetë, edhe me përmirësimet që i ka bu McLareni në aerodinamikën e tyre, po prapjen me Honda motor, edhe nuk ta shojmë garën e parë se që shko shumë. Këto ekipe zakonisht e kanë të mirë Maki, se merren në shumë të raste merren me zbulimin e pilotëve potencial, dhe ju dhojnë hapësirë që atyne që ata mendojnë që janë potencial. Edhe kanë nxjerrë viteve të fundit shëndet. Pilot që kanë dalë, për shembull, prej Zauberit, ka ardhur Charles Leclerc që tash është në Ferrari. Kështu që në njëjtën kohë përpas që garojnë në me vete edhe merren me zbulimin e pilotëve të ri që mundën me qenë të ardhur me potencial. Pse mos më thon për shembull Deneso nuk ka marrë prej Zauberit nëse bëhet kampion. Po vetë kishte qenë interesante dhe kishte qenë më dinamike gara, sigurt kishte qenë edhe një konkurrent tjetër. Kështu problem, po para mendoj Hasi, ekipi Haas blen motor prej Ferrarit. Është monopol i krijuar. A vjose më pak për ndryshe në kronika shkoj mirë që nuk harrova me përmend edhe pse patëm në kronik tek minuta e fundit për Lirim Zendelin. Çka jashtëzakonshëm ka pas. Edhe në sezon të jashtëzakonshëm. Progresin e tij si ka fillu. Ma ka shpjeguar shumë thjesht edhe herën e kaluar kur mi taku këtu në Kosovë sa e vështirë është kalimi prej një kategorie në tjetrën. Në F4 ka qenë dominus edhe ka fitu kampionatin pa asnjë telashe. Po tash në formullë, në përgjithësi është problemi i financa. Për shembull, pjesëmarrja në F3 mundet me të kushtu përmbi gjysmë milioni euro për shembull përfundimin e sezonës. A ka gjetë sponsorën? Po, fatmirësisht ai e ka gjetë. Ka gjetë nëse s'gaboj. Po mendoj që kush i rrep mbrapa shpinës është një çekis ka dikush Kyuzor, s'di çu shkën fare. Po e ka edhe dikon ofër që e ka si lloj menaxher nëse gabon një pilot. Formulës 1. Apo ndoshta ka gabim. Mihail Schumacherit ka punuar me Todd Devon. E ka pas menaxher të ekipës, po. Edhe këtë sezon tash ju ka ofruar Zauberi, e kanë kriju ekipin Junior Team, që është progres i jashtëzakonshëm për to, ka kaluar në F3, ka gjetë sponsorin, ka me garu për Zauberin, ku është edhe Kimi Raikkonen, që është një farë rrugë tash Blerandi e din shumë mirë, që shkon lidhja zinxhir prej juniorëve te ekipi i parë, kështu që nëse tregohet edhe nëse arrin me fitu gara, definitivisht e ka rrugën qelë për me unë gjitë nalt. është mundësi tepër e mirë për ta. Flasim pak edhe për MotoGP, na tregoj disa detaje. Pas shumë komentimeve të sporteve tjera, i vjen rava. Më falë, para se të kalojmë tek MotoGP-ja, kur do t'jetë gara e radhës në Formula 1? Në Australi, në Melbourne. Në 15 zhvendosën për 15-17 mars. Prova. Ok, 17 mars i bie dile. Gara. Edhe me kohën aty në tash se di. Mëngjes i vjen. Mëngjes, 7-8. Ok, do t'jeni bashkë në komente? Po. Ok, perfekt. Po. Jemi shumë të lumtur që edhe si vjet, domethënë vazhdon me transmetim Art Motion drejt për këtë garat e Formulës 1. Kampionati 2019 është sezona e dytë që po e përcjellim edhe jemi shumë të lumtur që kemi këtë mundësi. E ka e para akon perfekt. Vitin e kaluar, po vite me radhë është një lloj e problemi tek adhuruesit e shpejtësisë. Shumë shpesh ka rënë gara edhe ka pas Grand Prix edhe në Formula 1 edhe në MotoGP edhe
shumë herë do është me përcaktu, ja me po MotoGP, ja Formula 1. është folë shumë me bo një kalendar të përbashkët Formula 1 edhe MotoGP, që asë njerë mos të bje njëra me tjetërën që edhe shkus që dojnë me po live, me pas mundësi me shku të dyjat. Që kemi këtë drejtim. Pe asoj që kom po kalendarin, se di e ke përcjell të dyjat Bleran, nuk e dim do këtë jenë dy gara, eventualisht të ri që mund të mirat njëtën. Që nuk janë shumë. Që nuk janë shumë. Tjerat janë kontra njëna me tjetër. 19 ishin në MotoGP apo Formula 1? 19 më këtë ishin. Formula 21. Formula 21 do këtë ishin në MotoGP. Nëse nuk gabaj. Okej. Kështu që nuk, si vjetë është ma letë me përcjell. Se ka njerë që i përcjellin dyjat, është problem të ashtë nëse i ki Francë-Gjermani ose Francë që apë dion e Australi, e ki problemi përcjell dyjat. Unë i sugjeroj njerëzve që me ardhë i këshyrë Formula. Me që i bjen një të nditë. Ma mirë është. Leta e të regon disa detaj na imi, nështë ta na e thënë mendjen me shkute me përcjell MotoGP. Te MotoGP-a ka pas ko gjë ndryshime, tash jenë bashku. Këtu u bo prap një farloj dominimin është ma i vështirë se te formula. Mark Marquezi me Jorge Lorenzo një bo bashkë dy njerëz aktualisht që kanë fitu mas shumë të viteve të fundit për pas Valentino Rossi që e pëlqen edhe kolegu im. Këta dy janë bo bashkë të ekipi Hondas edhe është u bo një farë padurimi mi po që është po paraqiten këta dy se po thua që janë dy karaktere me ego shumë të fort si Mark Marquezi ashtu edhe Jorge Lorenzo. Te fundi kampionatit pikërisht ta dy kanë pas një farë incidenti prej cilit Lorenzo e theu komën edhe nuk e kanë pas fort raportet e mira atash po pritet fillimi sezonit me pas se çush do të reagojnë këta dy ose kush do të jetë motoristi lider që ka misionu titullin kampion. Është Marquezi tash viteve të fundit, 7 e ka fitu, po ka me qenë shumë interesant kjo fillimi sezonit. Në anën tjetër, Valentino Rossi ka ardhur me Yamaha sërish, ka vendos me vazhdu me ta nuk u largu, ka pas fjalë të mira për motorin, nuk kanë pas motor të mirë vitin e kaluam, kanë pas shumë të lashe, nuk kanë mujt me qenë konkurrent me të paktën për shembull për podium për vendin e tretë, gjithmonë kanë me 5, 6, e si vjetë janë ma mirë. Tash vendin e lënë bosh te Lorenzo se kanë zonë Danilo Petrucci që ka me garu me Dovizioson. Edhe kjo një dyshe e italianëve e mirë që mundën kogja mirë mu përshtatë. Valentino Rossi në 16 shkurt që nga bërë 40 vjeçar. E është zakonshme është. A pritet diçka prej tij apo veç për prestizë që është ka garën? Me vetë faktin që është ka rënë diçka ka. Okej. Unë të paktën unë po besoj që diçka ka. Dyqysh shumë jam të po më duket që jam të kuptu idenë e tij që ka do me përfundu karrierën me titull kampion? Me titull kampion. Nuk e di pse. A është Yamaha në nivel tash si vjet me Hondën? Si vjet po thotë që ka pas shumë improvizime. Kë vetë keni para do ditë intervista që tha që ka pas shumë improvizime dhe reagimi i motorit ka qenë shumë i mirë në shteg, se kam pas edhe këta testime njëjtë. Edhe tash nëse ky më rrim për shembull me qenë konkurrues me top 3, nuk dyshojnë talentin e tij. Po tash në 14 ta lëshon pak refleksi, po do shohim. Dan, disa fjalë për MotoGP. MotoGP unë jam pak jashtë. Jo, po MotoGP-s. Ato që ka pret, po më neke përcjell, edhe din kush... Kohën e fundit nuk e kom përcjell shumë, më koni në zonë me autosport. Mirë po, prej të kalumës që kom përcjell shumë, jam adhurusi Valentino Rossit. E kom përcjell karrierën e tij prej kur ka fillu me atërin konë nda me 125 kubik, 250 dhe 500 të një ma vonu pa të bo MotoGP. Sakt. Kom po të luftu me kampionat vjetër, po më vjen kesh që po e një naimin të më kallëzu që është në përpozitat 4-5. Ta këshyrim si vjetë nëse Yamaha nuk e di, vitin kaluar nuk e ka fitu asë një garë në s'ka vaj. Ja, më duket jo. Jo, nëse nuk ka po jo. Ja, nëse majnë men që ka se i kam komentu disa gara, por atu që i kam komentu në... Jo, unë nëse kam komentu 2-3 podiume i ka pas. Po, edhe podiume shumë pak, 3. Arsyeja pse s'është tërë për këti ekipe që këtë fitore gati, këtë titull i ka me Yamaha. Po ka lëviz një kohë. Ka lëviz një kohë, po shumicën e rezultateve i ka me ta. Ka qenë një kohë në Ducati, po këto i ka rrit shumë vite ka vozit me ta. Po edhe është natyrshme me përfundu karrierën, ama ta kom përmendur atë turkun Gjan Ungju, ai veç është duke e pritur momentin. Ai është raket. 16 vjeçari thaj rekordet në debutim.
garën. Në debutimin e parë fitoj garën në Moto3. Garusi Majri në herë në histori që fiton në debutim garën, kjo e jashtëzakonshme. Me çfarë bindje vëzit ke Bleran do është e pabesueshme. Edhe ishte shi në garën zgabaj, a ishte shi? Shi. As një gabim e ka bu krejt edhe ato e ka përmirësu shumë shpejt. E ka drejtu motorin, po mendoj edhe mos... Po, ndështë më përfollir i Turku sa i përket trive që tentuin me kalu në Moto2 ose në MotoGP. Si vjetë kemi komentu në Moto3, ose kam i kalu në MotoGP direkt, ose kam i shku në Moto2 shme njerë. Po. Nuk besoj se e lanë me qëndrojë. Ato është gjuna milion aty në Moto3. A kem harru diçka tek Formula 1? Për vaj nuk kemi full, për vaj edhe... Për vaj... Po vaj e gare se... Jo, e kemi një lajmë, se ku të nahim për temat e fnishit kemë që kam e full. Po, leja se o bo vonë mos... Petronas, firma Petronas, që është në kuadrat Mercedesit, ka qenë të punu që 2 vjetë në ndërtimin e një lubrifikimi më të mirë. Edhe ka shpenzu miliona për këtë projekt. Edhe para 2 jave ka mri me përfundu këtë projekt edhe ka ardhe një vaj ma i mirë, ma viskoz, sa i përket përdorimit në gara. Kështu që vaj me siguri pritet më shpërnda gjatë këti vitin e për kompanija sana, po e di që projekti ka fillu që 2 vjetë edhe ka përfundu tash e kompani për lajme që edhe rëzvojt kemi lajme. Apenin me s'kamerën Ferrari që i përësit gashme atë jazët një bima ka... E keni shellim njerës. Përgjësi detajet kryesore u përmendën, sa i përket ndryshimeve teknike edhe sa i përket sigurisë. Rezultatin final presim me pa në Australi mas 2 jave. Normalisht, Lando Norris dhe George Russell janë 2 pilot që vinë për F2 që debutojnë si vjetë, sytë ka në qanë edhe ka ta pak me po ka jënë të kjënë, edhe pse Lando Norris e ka zjedhë Williams se nuk në telashe janë fort, po mbetër më po. Okej, falenderit shumë na e Bleran, falenderit shumë knaci. Falenderit shumë edhe të juve, është knaci. Do të kalojmë tek një rubrik tjetër, ato që nuk na i thanë Blerandi dhe Naimi për Formula 1, i themon, s'është problem. Të dytë këta mendojnë që unë nuk di kur gjohë për Formula 1, ose di shumë pak, po të pak të një di ato që këta si din. Në Spanjë dhe në Angli janë të sigur që kanë zbuluar të dashurën e re të kampionit të Formula 1, Lewis Hamilton. A keni me shtu i diqka? Pas ka më nga drejtë si vjetë. Tu e shiu titullin. Mundeni me i pa foto? Po është teme për shtashme për natyrën, do në të regullë. Asnjëherë Juve in love. Breja poshtë atë usin me dozarë. Djalli është pa martu, ka nevoj, ka probleme. Njerëzit s'menojnë në asesane, njerëzit menojnë në sport. Po, qëfar modeli kish për zxedh, ai kom frikë se ka me lanë garën edhe s'ka me u marrë mo. Po, loj edhe probleme ka me zgjellë. Ja, masi nuk e ka lanë për Nikollës, po besej që e lanë për to. Ndoshta kjo ka letë vesh jashtë sezonit, gjatë kohës dimnit pak. Shëshni, që ta që janë ishtë sezona. Kja ka pagu Ferrari këtë një hupë busullë si vjetë. Ta shqipin edhe për kraja. Gjithsesi, vajza që e pa në foto është Cindy Kimberley, e cila është plot 13 vite më e re se piloti i Mercedesit. Hamilton është pikasur me partnerin e tij të re në aeroportin Prat të Barcelonës. Modelja i ka 20 vjet, edhe ka lindur në Amsterdam, edhe ka rreth 5.1 milion ndjekës në Instagram, nuk e di Hamilton sa i ka gjithsej veç kjo qika miri kish punë me rrjetet sociale. Ka ma shumë. Sigurt, ka ma shumë. Absolutisht që e gjemë. E ju do me thonë asë njerë si interesoni për këtë pjesë Formula 1, që është gogja rëndësishme? Ku ka në kashtik, jo. Vetëm atem që nuk mujna me të asistu asë njerë. Ja, aty mesë në lojtë të i si për ju. Lewis Hamilton i ka 9.8 milion. Apshet, ma shumë sa jo qika. Pak ma shumë. Po do fka dhe një me marë që se për mu barazu. Na ki me 2 lugë nuk haët. Po mu barazu. Me lojka. Okej, me këtë pjesë, po e përmbyllim gjithë emisionin. Po shkojmë po e më shme.
Valaj, u boku gjavon. Faleminderit shumë, i shikues dashur, faleminderit edhe një herë Bleran Naim. Faleminderit shumë. Ma ke kaq për sot, do të takohemi sërish javën tjetër. Sigurisht, por gjithë ata që dojnë me i pa emisionet tona edhe kronika që i përgatisim çdo ditë e minuta e fundit, por edhe në emisionin Sport Show, mund t'i gjeni tek Sporti në Kjan Kosova në Facebook, aty mundeni me bo like faqen, edhe me shpërnda ka njëherë, pse jo. Edhe i gjeni të rejat e fundit nga sporti vendor dhe ndërkombëtar. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.